kam kënaqësinë të mirpres sot në selinë e Partisë Demokratike kryetarin e kuvendit të Kosovës, zotin Konjufca, me cilin shkëmbyem mendime mbi zhvillimet politike në Kosovë, në Shqipëri, në rajon. E urova edhe personalisht për detyrën e rëndësishme të kreut të një për institucionet më të rëndësishme të Republikës Kosovës, mbartës i legitimitetit të qytetarëve të Kosovës, e sigurova për mbështetjen e plot dhe koherentet Partisë Demokratike në të gjitha sfidat me cilat përballet kuvendi, qeveria dhe institucionet e Kosovës, si dhe mbështetjen e plot dhe vlazërore për gjithë qytetarët e Kosovës në sfidat e brendshme të zhvillimit ekonomik, të tekalimit pasojave social-ekonomike pandemisë, dhe mbi të gjitha në qëndrimin krah për krah me institucionet e Kosovës për përballjen e sfidave tjera, ku për Partinë Demokratike dhe për mua personalisht prioritet mbetet vazhdimi i njohjeve ndërkombëtare, antarësimi i Kosovës në institucionet ndërkombëtare dhe përfundimi me sukses i dialogut midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë me njohjen e ndërsjellë të këtyre dy shteteve si një investim i domosdoshëm për të çimentuar stabilitetin dhe orientimin euroatlantik të rajonit tonë, të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Jemi shumë të nderuar për pritjen në selinë e Partisë Demokratike të Shqipërisë nga kryetari i saj, zoti Lulzim Basha. Patëm një takim shumë të frytshëm, duke i trajtuar temat më të rëndësishme në përmjet të cilave shqyrtojmë gjendjen e Republikës së Shqipërisë, por edhe atë të Republikës Kosovës. Fati i shteteve tona është i përbashkët, me qenë se ne jemi një këmbë. Dhe më erdhi mirë kur i dëgjova qëndrimet e zyrtare të Partisë Demokratike të Shqipërisë për sfidat të cilat e presin Kosovën të ardhmen. Në veçanti prekëm dialogun me Serbinë, në të cilën Kosova po përballet me qëllimet e Serbisë, të cilat rezultatin përfundimtar synojnë ta kenë destabilizimin e Kosovës dhe krijimin e një entiteti territorial sërb brenda Kosovës e të kontroluar nga Beogradi, duke e hapur edhe planin e Atisarit. Më gëzoi shumë fakti që qëndrimet e Partisë Demokratike të Kosovës janë të Shqipërisë janë shumë të rëndësishme për Republikën e Kosovës, të cilat i shpjegoi edhe në formë të qëndrimeve të Partisë Demokratike të Shqipërisë kryetari Basha. Këto na ndihmojnë për pozicionimin e Republikës të Kosovës në proceset e ardhshme, edhe në dialogun që e kemi me Serbinë, por edhe në sfidat e integrimeve evropiane, sepse vetëm duke pasur një pozicion unik të përbashkët, e për të cilin punojmë duke e ndërtuar bashk në vazhdimësi, të dy shtetet tona mund të kenë sukses. Me zëra të ndarë, të fragmentuar, me qëndrime kundërthënëse, të cilat na ka ndodhur ndonjëherën të kaluarën, kemi përjetuar vetëm dëme të dy shtetet tona. Sa më të unifikuar që të jenë qëndrimet tona, atëherë mendoj që do të jetë më e lehtë për ne që të kemi prosperitet, por edhe më e shpejt rruga jonë drejt synimit tonë përfundimtar, që është hyrja në Bashkimin Evropian. Zoti Basha, faleminderit për mirë pritjen, jeni të mirë se ardhur për një vizitë. Ka një pyetje, ju lutem. A keni një koment për vendimin e Kuvendit Shqipërisë për t'i lënë gazetarët të mos e ndjekin pra aktivitetin e Kuvendit Shqipërisë brenda Kuvendit? Nuk jam i njoftuar për këtë ngjarje, por unë jam gjithmonë në favor të drejtave të gazetarëve. Faleminderit. Dale, a gente, é isso.